Në civile për të kundrështuar regjimin, që se do më ta themin kështu. Sepse në mirë keqë të gjitha që ka ndodur, sa do dikush më thot, ishte e vogër kjo, ishte e vogër e jo, po pritës së shakë që masë e që pristim, të gjitha i bijen një pike, njerëzit këthejnë kokën, pra ka një problem. E kuptojnë ata që janë këtu, pra nuk është se ti mundet ta mbyllë shkollaj me tre lajme tjera që ndodhin në dy-tre ditet në vijim, bujt bujshme, Dhe po kështu, a ishte dhe ajo protesta që u bënë në Bruxelles, bashkë me takimet për kace, kryoj një, po themi të rejqe vë mëndje, se ishte e, e raparë që me sa duke të ndothë dhe diqka dhe fillojnë dhe pyesin. A sa ishin interesante besoj unë, fillon në vëndë interesantët dhe diskutimet që ne patë me delegacionin e Komitetit të Stabilizim Asociri pjesën e, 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 e Europarlamentarve. Ku shumit ishin të atyre ishën të majtë, por qështit që ngritën dhe pyjtet që bënin ishën të tila që të regoni një vëmëndit të shtuar që ka përcente raportet të thata, po themi diplomatike që vinë nga ambasadat përkacë. Gjerat janë në ndryshim. Shre, ne duhet uh, absolutisht do një sinkronizim shumë të kujdeshëm të gjithsa energijet madhe, pra një që është mosbindja civile, që qonë shtym fort drejt situatës që qeveria tjetë teknike e përidojnë nuk hynë në zjedhje qeveria. Hynë partia socialiste, po jo shteti i kapur nga Partia Socialiste, dhe nga anë tjetër, pregatitja në teren kapilar dhe nga anë tjetër dhe në diaspor për të maksimalizuar numërin e vota. Unë gjykoj që kjo do t'i është pa tjetër është një domës shmëri. Flasim pak për